për ne të tjerët që kemi mbetur këtu, kemi një program edhe më të mirë. Kështu që mos u dëshpëroni që unë I thash asaj vajzës kanë një program të mirë atje poshtë. Ju uroj që nuk kanë shkuar shumë të rritur poshtë, po ne sot kemi një dëshmi nga Jona, duhet ta ftoj këtu Jonën. Ajo kishte dëshirë të ndante diçka me ne dhe unë I thash patjetër, pse jemi kish. E edhe ndaje këtë gjë me ne. Asu nuk e di se çfarë do ndaj, kështu që le ta dëgjojm. Faleminderit shumë. Unë kam shumë qejf fjalën e Zotit. Jam bërë besimtare në vit të parë studente, këtu e shumë vite më përpara, duke lexuar Biblën edhe jam kënaqur. Ky libri, pavarësisht sa e kisha unë mesatarën e leximit, ishte krejt ndryshe nga çdo libër që kisha lexuar unë, edhe kur po lexoja atë vargun të Romakut që thotë besimi vjen nga dëgjimi edhe dëgjimi vjen nga fjalë e Perëndis, ishte si ndërgjegjësim, si ndriçim që unë po I besoja Zotit me jetën time. Pastaj më desh në një vit tjetër që ti bëja e sapet që unë vërtet e kisha seriozisht besimin te Zoti, edhe që ai ishte autoritet. Ishte fillimi, mbarimi, edhe fjala e vet ishte autoritative për jetën time. Pse I kisha këto problemet, ishte, mendoj që I kemi të gjithë, po unë I kisha pak më shumë nga gjërat që lexoja, nga shkolla, po studioja filozofi, edhe më desh kjo koha për të vendosur që fjala e Zotit është themeli, edhe pastaj shkenca, psikologjit, janë aty diku, janë kate, por nuk janë themeli. Edhe një nga gjërat e shumëta që kanë ndryshuar në jetën time është që mund të tregoj pak më shumë për veten, mund të qaj në publik, pa problem fare. Një gjë që ndryshoj është drejtimi që mora pas shkollës. Unë kam shërbyrë me institutin jetare për 9 vjetë me studentët, bashkë me bura dhe gra shumë të përëndishëm, edhe amirion se Zotit për këtë kohën. Pastaj, kur u martua me tani, kuptoj që ndryshoj edhe shërbesa, edhe kam përpunoja me World Vision atë kohë, edhe një dit isha një trajnim në Dibër. Dibra nuk ishte fare në punën time, se unë kisha një zonë tjetër, por isha duke bërë një trajnim për aftësinë e kufizuar. Edhe të nesërmen e këtij trajnimit, merrti një grua e re, po jo shumë e re, muslimane, dhe tha, faleminderit shumë për këtë trajnimin edhe për gjërat që ke ndarë. Edhe ajo po më tregonte historinë e vet. Tani nuk e di sa I njihni ju muslimanët, por nuk tregojnë gjëra të vetat personale. Ajo po më tregonte që kishte pas një fëmijë me aftësi të kufizuar edhe tha, fëmia im nuk jetoj, edhe Zoti ndoshta pa zemrën time që isha gati ta prisja, edhe fëmia nuk jetoj. Edhe patjetër që kishte stoicitet te mënyra e të folurit të kësaj gruas. Po unë atë kohë, unë që po bëja këtë trajnimin, I thash Zotit, lutem mos më testo mua në këtë mënyrë. Edhe pas disa muajsh, më falni për zërin, bëhet dhe më keq. Pas disa muajsh, unë isha shtatzën, ne po prisnim fëmijën tonë të parë. Edhe diku nga muaj 6 ose I 7 tani, doktoresha na tha që nuk shikonte njërin krah të jonit. Edhe që do ta konfirmonte pas 3 ditësh, nëse ishte vërtet kështu apo jo. Edhe ato 3 ditët ishin vërtet vështira. Me shumë pyetje për Zotin, me shumë pse. Kaluan ato 3 ditët, madje ishim edhe në kishë dhe mbaj mend që nuk folëm me njerëj, nuk folëm kaq shumë me njerëzit, ishim realisht të prekur. Pastaj doktoresha vërtetoi dyshimin e vet, në fakt e vërtetoi duke janë nxjerrë ne me grepa, duke I thënë që ky është fëmia jone dhe ne e duam, edhe është dhurata jone, të lutem na thuaj nëse është kështu. Edhe ishte kështu. Mendoj që në atë kohë u treguam patjetër miqve, disa miqve tan të afërt, edhe ishte shumë ndihmë suporti I tyre në lutje. Kisha dy kolege që ishin gratë perëndishme, një grua dhe një vajzë beqare që luteshin për mua për ditë. Në punë, jo se janë lutur me zë, po unë e di që luteshin, se janë me integritet dhe besoj fjalës të tyre. Pastaj erdhi Joni. Në kohën që po vinte Joni në fakt, ne kishim shumë të qartë ident që ai është në familjen e dur. Ka gjithë dashurinë edhe ka gjithë njohurinë, edhe miq të mirë patjetër që janë grupi mirë suporti. Në ato orët e para të ardhjes së Jonit ishte pak e vështirë. Lindja ishte shumë e gjatë, shumë ndryshime,
disa gjëra, po tani më ndihmoi shumë që të festoja, duke thënë që shiko çfarë djali na ka dhënë Zoti, edhe kjo të fut direkt në një mood, në një mënyrë festimi. Kur kemi ardhur në kishë, që kemi ardhur shumë shpejt, sa herë vjam në kishë, ishte ajo kënga im Zotë Shërusi. Nuk ishim një ngërç me Zotin, ishim të knaqur, duke besuar pa tjetër mirësinë e tij, sovranitetin e tij, po te kjo kënga e kisha një ngërç, nuk se këndoja dot këtë këngën. Edhe u deshëm disa javë pastaj që të kuptoja që ai është vërtet shërusi. Zgjedh apo jo ta shëroj Jonin, zgjedh apo jo ti përgjigjet lutjeve tona, që jam i lut gjithkohon në fakt që Jonit ishte i shëndetshëm. Nuk jam i lut për ndonjë detaj fizik të dukej ashtu apo kështu. Po ai është vërtet shërusi. Edhe këtu mund të mbaroj dëshmia, edhe është histori suksesi, po kam më shumë. Mendoj që pika ku tamam sulmohemi është mirësia e Zotit. Që a është ai mirë në këtë rast, a është ai mirë kur ndodhen histori të tilla? Ne dëgjojmë shumë histori të llojit që fëmia jon kishte një çështje në u lutëm, ai u shërua. Haleluja. Edhe vërtet Zoti është i mirë dhe meriton gjithë lavdin. Po edhe kur nuk ndodh ky skenar, ai është prapë i mirë dhe meriton gjithë lavdin. Unë thjesht doja të thoja që jam mirënjohëse për gjithë mbështetjen. Mendoj që te klinika ku po ndiqeshim, sepse po ndiqeshim në një klinikë të krishterë, pak para se ta merrnin vesh të punën e kraut, ata ishin suport shumë i mirë emocional. Edhe kanë drejtuar mendimet, ishin shumë mirë, edhe na kanë kursuar shumë stres, edhe lekë që do kishim bërë analiza të ndryshme. Të huajt gjithashtu kanë qenë shumë mirë. Kanë qenë vetëm me një fjali, të llojit, it's going to be fine. Po kjo është gjithçka që do të dëgjojë një mama ose një baba në atë kohë. Beqarët kanë qenë përsosur. Jo vetëm që janë shokët tanë mosha jon 35 vjeçar, kanë qenë edhe 15, 18, po kanë qenë shumë mirë. Mendoj që ne si prindër nuk jemi shumë mirë, sepse bëjmë amendësime tona, të llojit që si që shohën me atë gruan, si do isha unë, si do ndjesha unë, edhe jo të mira. Të llojit, unë nuk e di ku i zhvilluam unë edhe tani bindjet për abortin, po nuk në ka kaluar asnjëherë në përmend. A i ka kaluar dikujt tjetër që të vrasë fëmijën e vet? Nuk mendoj që ka kaluar dikujt. Thjesht doja ta mbyllja duke thënë edhe një gjë tjetër që nuk është thjesht një situatë e tillë, nuk është thjesht një ngjarje që ndodh vetëm një herë, një betejë, janë disa, është proces. Edhe ndonjëherë ndodh që ti kalon këto luftrat e betejat e mëdha edhe ngecesh në ngelesh te ndonjë e vogël. Mendoj që ca kohë reagonim shumë jo mirë. Te komenteve, pyetjeve të njerëzve. Vjet ne kishim një situatë si familje që nuk ishte shumë e lehtë dhe unë e kapa veten që po i bëja sapet me lapsin, po bëja sapet me njerëzit, derisa pastaj u kujtova që të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë për ata që duan Perëndin. Edhe ky vargu s'është i vërtet vetëm kur më pëlqen shumë, kur jeta është e bukur, çdo gjë rrjedh mirë dhe ky është shumë varg i bukur ta dëgjosh. Ka mesazh më të mirë të thuash njerëzve se sa të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë për ata që duan Perëndin, po është i vërtet edhe në kohët e vështira. Edhe ai djali që po bërtet atij ai ish Joni, Jonatani. Edhe emri i tij do thotë dhuratë e përsosur nga Zoti, edhe është dhurata e përsosur nga Zoti për ne. Edhe mund të luteni për ne, kryesisht për energji emocionale. Kemi nevojë në ca ditë tona. Unë besoj që përmes eksperiencave që shkojmë në jetë edhe që Perëndia lejon që ne të shkojmë, ne fitojmë një lloj autoriteti që nuk do ta merrnim ndryshe nëse nuk do të shkonim përmes atij për jetimi. Dhe mendoj që Jona lutu për ne të tjerët, që Perëndia na bekoj me frikrat, me problemet, me dyshimet që ne kemi, qoftë për familjen tonë, qoftë për gjërat tjera. Kështu që lutem ti ke këtë autoritet edhe lutu për ne. Zot, ti je mirë edhe mirësia jote vazhdon për jetë. Edhe ti je sovran, edhe ti di çdo gjë të jetës tonë, nga kemi ardhur, ku jemi, ku po shkojmë. Zot, lutem, ndihmo që të themelohemi, të rritemi, edhe do t'i besojmë me gjithë mend fjalës tënde, edhe që fjala jote është autoritative, edhe ka pushtet.
edhe është autoriteti vetëm në jetën tonë. Zot, e vërteta që mbledhim, e vërteta që mbledhim çdo ditë në kohët e paqes, do duket në kohët e stuhis. Lutem na ndihmo që të jemi besnik. O Zot, gjithashtu lutem që do jemi duke e drejtuar njëri tjetrin drejteje, edhe duke mbajtur sytë e mirësia jote, në çfarë do lloj situate, në çfarë do lloj rrethane ku do na vendosësh. Lutem që do na rritësh si kish në dashurim me njëri tjetrin, në mbështetje, në kurajim prej teje. Në emrin e Jezusit lutemi. Amen. Audio Jungle.